Mendoj se për rastin Kosovarës, për mu nuk munden që dëshmit sërbe të jenë dëshmit bazuara për një gjykatë të tilë. Sepse gjykata do t'i ketë burimet e veta, do t'i ketë dëshmit e veta të pavarura, cilat janë të qëndrushme, e jo ose si t'i ketë dëshmit agresorit për të gjykuar ata që kanë pësun nga agresioni tyre. Dhe unë mendoj se këto dëshmi do t'jen krejtësisht pa bazume dhe gjykata nuk mund të bazohet në dëshmi të tila. Si pas kësaj do të dojë që edhe ta qojnë për Vornë edhe Miloševićin, edhe të marim dëshmi edhe për ti se qëfar ka ndodhë në Kosovë nënën e kundërt. Nuk do t'ishte mirë, dhe mendoj se do t'ishte totalisht e papranueshme që akt akuzat filluar nga raportet e këmartit edhe vazhduar më tutje, dhe bazohen bi dëshmi të njerëzve cilët kanë bërë krimin në Kosovë, sepse kriminelet nuk mund të shfrytëzohen si dëshmitar në një proces të tillë.